Për gjatë vitit fundit, qeveria ka sjell apo ricjell ide të caktuara, që nga amnistia fiskale deri së fundmi rikthimi i basteve sportive, nisma të shumta për të rritur të ardhurat në buxhet, që do të ishin me efekt padiskutueshëm në gjenerimin e miliona eurove në buxhetin e shtetit. Por shohim që deri më tani asnjëra prej tyre nuk është konkretizuar. Së pari, si shihni këto tentativa për të sjell më shumë para në buxhet dhe së dyti, a mos ndoshta ka një dilemë morale në qeveri midis të mirës ekonomisë nga njëra anë edhe filozofisë qeverisjes nga ana tjetër? Çdo përpjekje që bën çdo qeveri për të siguruar në mënyrë ligjore nga burime që gjenerojnë të ardhura për buxhetin e shtetit, pa dyshim që duhet vlerësuar, sepse në fund fundit përse është qeveria? Për këtë punë është që të krijojë sa më shumë mundësi financiare dhe ekonomike dhe pastaj ato t'i shndrojnë në të mira ekonomike dhe financiare për qytetarët e vetë. Kështu që po t'i shikosh në këtë këndvështrim përpjekjet që bëhen në përgjithësi, pa dyshim që duhen vlerësuar, duhen gjykuar, ligjvënësit janë ata që vendosin, dhe duhen pranuar ato që janë të dobishme, që i sjellin më shumë dobi se sa më shumë dëm. Në qoftë një nismë e caktuar sjell më shumë dobi se sa më shumë dëm për ekonominë e vendit dhe për qytetarët, duhet mbështetur dhe duhet avancuar. Në qoftë një shumicë opinioni apo burimi i diskutimit gjykon se nismat të tila sjellin më shumë dëm se sa më shumë si të thuash ndikim pozitiv, pa dyshim që duhet kërkuar rrugë të tjera, rrugë të reja, sepse ky është një proces, krizat me të vërtet dëmtojnë, po në të njëjtën kohë kur ato kalojnë hapin rrugë të reja, po të shikoni sot, ekonomia shqiptare po ndryshon, edhe në ekonomi shqiptare bizneset të reja janë hapur, teknologjia është prezente, revolucioni 4.0 është prezent, janë me qindra njerëz që janë punësuar në këtë fushë të re, dhe natyrisht mund të kërkohen edhe fushë të reja, fusha të reja, të cilat janë prezent në ekonominë tonë, të bëhemi pjesë e gjithë ekonomisë evropiane, me qëllim që të gjenerojmë të ardhura edhe në rrugë dhe në bizneset të cilat janë e ardhmja e ekonomisë, janë e ardhmja e zhvillimit, gjë që mund të shërbej edhe vendit tonë.